Breshër dhe Rebeshe, moti bën kthesën e fort në fundjavë, ja zonat ku do të bjerë borë duke filluar nga dita e sotme. Vendi ynë gjatë fundjavës do të ndikohet nga kushte atmosferike kryesisht të paqëndrueshme si rezultat i masave ajrore të lagështa me origjin për veri perëndimore. Të shtunën moti parashikohet me kthjellim me alternim me vranësira shkalimtare, ku në relievet malore do të shoqërohen me reshe shiu të dopta dhe afat shkurtra. Ndërsa të dielën parashikohet mot kryesisht i vranët me intervale afat shkurtra me diell. Në zonën e veri perëndimit, reshje shiu për pjesën më të madhe të ditës dhe të herpasershme me intensitet ulët dhe mesatar në formën e shtrëngatave. Në pjesën tjetër të vendit, të reshje do të bëhen prezente kryesisht në orët e mbrëmjes. Në orët e mbrëmjes, në veri perëndim, reshjet lokalisht me intensitet deri të lartë në formën e rabesheve, shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Në relievet malore, në veri dhe veri lindje, në lartësinë mbi 800 metër, reshje dëbore me intensitet ulët dhe lokalisht mesatar. Njoftimi i SHMU. Për fundjavën që presim përpara vendin do të ndikohet nga kushte atmosferike kryesisht të paqëndrueshme si rezultat i masave ajrore të lagështa me origjinë veri perëndimore. Moti për ditën e shtunë parashikohet me kthjellim me alternim me vranësira shkalimtare herajerës të dendura, të cilat kryesisht në relievet malore do të shoqërohen me reshje shiu të dobta dhe afat shkurtra. Për ditën e diel moti kryesisht i vranët me intervale afat shkurtra me diell në zonën e veri perëndimit, reshje shiu për pjesën më të madhe të ditës dhe të herpasershme me intensitet ulët dhe mesatar në formën e shtrëngatave. Në pjesën tjetër të vendit, reshje do të bëhen prezente kryesisht në orët e mbrëmjes. Në orët e mbrëmjes, në veri perëndim, reshjet lokalisht me intensitet deri të lartë në formën e rebesheve shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Në relievet malore, në veri dhe veri lindje, në lartësinë mbi 800 metër, reshje dëbore me intensitet ulët dhe lokalisht mesatar. Era do të fryjë me drejtim kryesor nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare nga 1-10 metër në sekond, ndërsa hera erës era fiton shpejtësi deri në 18 metër në sekond duke u bërë relativisht intensive.